Edhe emë nuk e lënë do të prindit të vinë në koncert, që po proteston sa. Si, kujdo që ka quar të mesajin atërë, dhe të përgjafoshin qik. Kallot e vullon e dhe që do të Milan, dhe të përgjafoshin një njërën dhe pastaj. Nuk vjen do të koncert se ka provin në Milan. Po dhe e provin e dhe. Se më sot. Thank you so much. Këtë shtetet e Evropës, në më tonë, na kemi këtë kampanjë Set Me Free, cëllën e kemi përdojt për festival. Pra fi muhabeteve që i kam me staffe, me miqe, me shokë në Prishtinë, vyni një stack of documents që ka qepë, për me asë, a jenë punë, baba në punë, nona, aso e kanë rogën, që që kanë asë, ku e ki shpinë, që ka punën, sa e ki kontratën, sa e ki këto dhe razi, edhe prap nuk dihet a ki me marrë vizën ajo. Unë i propozova dhe presidentet, do është e folit dhe ku ishtë me të, kam thënë dhe Edit, ne duhet me liberalizu komplet dënjën e pasaportave për Kosovë. Jemi sot për të administruar ceremonin e vetimit për shtetasen Dua Dukagjin Lipa, lindur në Britaninë e Madhe, këngëtare, artiste. Jam shumë nderuar sot që në ditët e pavarësisë, ditën e qirimit, në ditët e nëntorit ku Shqipëria feston momentet më të rëndësishme. Sot nga bashkohesh në atë që quhet skuadra Shqipëria. Edhe unë besoj kur dikush merr në shtetësinë shqiptare, është pjesë e një misioni. Nuk është vetëm një akt administrativ, po është bashkimi me një skuadër që punon për përparimin e vendit, për avancimin e kauzave tona dhe për imazhin e Shqipërisë kudo në botë. Ne jemi shumë krenar për këtë. Shumë krenar për atë që kemi mbritur, shumë krenar se si frymëzon djemtë dhe vajzat rinj. Shumë krenar për mënyrën se si e krenare, për atë që përfaqëson si shqiptare, si vajzë e Kosovës, edhe sot edhe si shtetas e Republikës së Shqipërisë. Shpresoj shumë që nuk do lodhesh, se që në një ambasador e jashtëzakonshme. Më kujtohet para pak ditësh kishim takim me Papa Francesco, i cili thoshte që vërtet do të jam Papa i Vatikanit. Ama jo pasaporta e Argentinës më kujtojnë që jam Papa Francesco, ama jam dhe Bergoglio. Ti je Dua Lipa që duan të gjithë, nga Australia, nga Kaliforni, ama edhe goca jonë, goca e shpisë, kështu që jemi shumë krenar për ti. Ceremonia betimit është shumë e thjeshtë, vendos dorën mbi kushtetut dhe pasi unë e lexoj formulën, përgjigjesh betohem. Unë Dua Dukagjin Lipa, betohem për besnikëri ndaj shtetit shqiptar dhe për respektim të kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohem. Lutem një nënshkrim. Mirëseardhje familjen tonë. Është një ditë e jashtëzakonshme sot. Unë kam administruar shumë betimet shtetas së trinj që bëhen shtetas shqiptar që i bashkëton skuadrës sonë, skuadrës Shqipëria.
këtij misioni të madh për ta çuqët vend përpara, për të siguruar që imazhi i vendit forcohet, për të frymëzuar djemtë dhe vajza, po sot depërmohesh një ditë shumë e veçantë. Edhe sot një shtetase globale, që ka mbet me rrënjë në Shqipëri, në Kosovë, që ka mbet e vërtet, që ka mbet autentike, bëhet pjesë e skuadrës tonë, dhe shtetase shqiptare. Jam shumë krenar për ty, them këtë, besoj në emër të gjithë qytetarëve të Tiranës. Mbaj mend kur sa kam filluar këtë punë dhe ti sa kishe filluar, ka qenë viti 2016 mos gaboj, kur kemi pas koncertin e parë të Kshesh Nën Tereza. Edhe bashkë si një bie denje e Nën Terezës, ke qenë vërtet imazhi më i mirë i Shqipërisë, i Kosovës, edhe krejt racës sonë. Edhe në këto ditë që ne festojmë 110 vjetorin e pavarësisë, kuptojmë që vërtet kemi vujt si kom, vërtet kemi qenë të nështruar, të pushtuar, po ja kemi dalë, kemi mbijetu. Sot je një burim krenarie, jashtëzakonshëm. Dhe si shtetëse e re Shqipërisë, si antare këti misioni e kësaj skuadre Team Albania, unë jam shumë krenar. Turë shumë sukses, sot edhe si shtetëse Republikës së Shqipërisë, edhe me zi presim sukseset e tua. Dhe të falenderoj shumë që kem betë thjesht, kem betë si shpothoshe me tokë zume, edhe gjithmonë e ke këty kokën pas, për të kuptuar që sa do larkë shkon, rënjët janë këtu, edhe dashurinë e madhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën, nuk e ke fshehur kur. Të falenderoj shumë, edhe të jam shumë mirënjohës, që pranove të jesh me ne për këto festa, ke gëzuar shumë fëmijë, ke gëzuar shumë trinj, edhe besoj që na frymëzon për ditët më të mira që sigurisht do i kemi përpara. Shumë sukses. Faleminderit shumë, është një gëzim i papërshkrueshëm edhe një ndër shumë i madh. Mirëpritja, dashninë, suportit, gjithatë, kështu që jam shumë emocionume dhe më nëzipo prasë për nesër. O, të super knaqëm. Super doli, për tjilë. Super, hajë në bëjmë atë pas për shumë. Ну, так, конечно.